Në Facebookun e kryeministrit u transmetuan këto pamje nga Manza, familje të sistemuara në disa kontener. Ka dhe ajo të funksionuar, ha? Po, gjithçka. Nuk i mungon asnjë gjë në këto. Por 10 metra më tutje, ABC News konstatoi se në këto çadra kanë kaluar natën dhe vijojnë tjen ende 35 familje. Shirat e fundit e kanë rënduar gjendje. Kena kalu me kushte ekstreme në balt, shi, uj, brënda. Ka fëmi këtu? Fëmi kam unë, për shembull kam gocën 5 vjeqe. Jo me shira mi fjallë, për me shira thotë tuj nuk kimi drejt lele, unë jeti me bidana, me hekra, mi fjallë shkejmë ledhi ke kur vje kam jeni masin beturina. Ju ka hylla gështira në qatër mërë? Po, për zoti she, sa të dush në ka hinë, she. Jemi bon, jenë bon, batania që në kanë dhonë, ato jenë bon uj për zotin. Si jeni ngrohtë të 12 në që ju thoni? Pa në ofjo, ku di mojë në ofjo të? Vete për batania? Pa, pa. Batania. Fëmije pleq e ndën më zbaltës. Dhe dyshekët që i presin për në mbrëmje, janë qullur nga reshjet. Por kryeministri nuk i vizitoj këto qadra. Erte dira ma një ke shkolla, këtu nuk eshte më pa fare se ku jetim. Për zotin, ta i du të vite këtu të shefte familjerët se ku imi. Se ke shkolla ndryshe, familjerët janë ndryshe, unë nuk ri për shefton. Kryeministri erdi të kontinjerit, bërit sa filmime, edhe i ku tek ne pritëm gjithë banorë të të qadrat, me shpresën që do vitë nga shikoj se qëfar kusht të shjetëm, në mënyrë absolute nuk e kam pa me sy se erdi këtu të qadrat tona, vetëm tek kontinjerit. Zëvëndës Ministri Ornella Quqi i raporton Kryeministrit se si janë përzgjedhur familjet që ustrehuan në kontener. Kemi akomoduar fillimisht nga qadrat të gjithë fëmijët që kanë qënë 0-1 vjeç, pastaj me prioritet duke u rritur, pastaj të gjithë invalidët. Por edhe kjo përzgjedhje rezulton e gënjeshtërt. Ne takuam në qadër këtë zonjë me foshnjën 2 muajshe dhe me burrin invalid. Ata nuk janë në kontener. Sa muash është bebi? 2 muash. Keni humbur shtëpinë? Po, në fakt ne jemi qëra gjinë, po të pastra jemi se ajo është e pabanueshme tani. Si keni kaluar këtu netët? Bë shumë vështirësi. Si që shifë një dhe vetë, shi i bje, edhe brenda shfutur pa, kushtet janë shumë vështira dhe fëmija është i vogël. Ftoft bën shumë. Fëmija ka qetur me juptu në qadë në shimë? Po, ku të flim tjetër? S'keni patur ushim për fëmijën për vete? Për vete po, për fëmijën qumë s'kam kërkuar dhe s'më kanë cjellë. Ku e keni larë bebi? Së kemi larë vetë që kemi fshirë, ku të lami? Me letra të lagurë. Po të kontenire të aftë, nuk e kemi fërë si mundësi? Ja. Nuk në ka thamë gjë, po fudër me misie, me të njofë, me njërzit aty. Bënur të strehuar ende në qadra, kanë qenë për para tërmetit në shtëpime qëra. Ndaj për ta, qeveria nuk merr asnjë përgjegjësi dhe ju kërkon të gjejnë po një tjetër banesë me qerap.